Taulant Xhaka i ka dhënë lajm të mirës kombëtare shqiptare të futbollit. Lajmi shokues është transmetuar nga vetme Sushori, ku shpjegoi në letrën e tij më së miri që në këtë vendim ndikuan një sër faktorësh, duke veçuar këtu edhe dëmtimet e shpeshta. 30 vjeçari ka debutuar me përfaqësuesen Kuqezi në vitin 2014, dhe që nga ajo kohë numëron plot 31 paraqitje me Shqipërinë, ku vlen të mërmendet fakti që Xhaka ishte pjesë e grupit që shkroi historinë duke u kualifikuar me kombëtaren në Europianin në vitin 2016. Përveç lëndimeve të përsëritura, lojtari që aktivizohet me skuadrën e Bazelit ka pasur mosmarrveshje me trajnerin e Kuqezive, Edi Rea, që sipas këtij të fundit, mesfushori ka refuzuar shpesh herë ftesat e tij dhe është pikërisht kjo arsyeja që po tërhiqet nga kombëtarja. Por për Xhakën kjo nuk është as pak e vërtet, pasi shkaktari kryesor kanë qenë dëmtimet. Nëpërmjet letrës së tij mesfushori shprehu të gjitha emocionet, eksperiencat dhe të vërtetat që hedhin dritë mbi dyshimet, duke u larguar nga kombëtarja shqiptare e futbollit në mënyrë përfundimtare.